Donaldi left the chat. Fansa të bindur se Bora sapo i bëri disin ish partnerit të tij me këtë video. Bora Zemani dhe Donald Vesha janë padyshim personazhet më të përfolur të muajve të fundit. Takimi që patën në Big Brother dha një shpresë për një ribashkim. Shpresa që u shuan dita ditës pas lidhjes së aktorit me Theksojmen. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por pasi dyshja u nda më njëherë pas daljes, fansat filluan sërish thirrjen për një ribashkim mes Borës dhe Donaldit. E një gjë e tillë është e pamundur të ndodhi, të paktën kushtumor postimi fundit i prezantueses në TikTok, ku përmes një zëri fëmije ajo jep një mesazh që të gjithë e besojnë se është për Donaldin. Imagjino të më vijë ai kështu dhe unë ta shty ti them, jo, nuk dua. Bora Zemani me këtë video tregon një unaz dhe e ka fjalën për propozim, të cilin thotë se do ta refuzonte në moment që t'i vinte. Thank you.